Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Po fillojmë emisionin Ekrani i Hapur, i cili është si tipi emisioni i jashtëzakonshëm, edhe i cili ndërlidhet drejt për drejt me këtë situatë të jashtëzakonshme, e cila është ditëve të fundit. Televizioni i Prishtinës dhe radio televizioni në përgjithësi këtyre ditëve gjatë trazirave të cilat plakosin në Kosovë, është përpjekur që të informoj shikuesit e vetë në mënyrë sa më të gjithanshme, më objektive, duke u munduar gjithni që të ndikoj që proceset demokratike të zhvillohen, që të ketë të ndërpritën e represaljet, mirë po njëkosisht edhe ato proceset demokratike të zhvillohen jo aty ku nuk e kanë vendin, jo të bëhen shkas për forca antidemokratike, por të zhvillohen në institucione. Në kuadër të këtij informimi, po ashtu, jemi përpjekur që të jemi sa më të plot. Duhet të themi se ndonjëherë ndoshta nuk kemi arritur që të kemi informata të gjithanshme për arsye të vështirësive materiale me të cilat ballafaqohet kjo shtëpi, për arsye të mungesës së teknikës, sikur se e dinë edhe shikuesit tanë. Në kuadër të këtyre përpjekjeve, është organizuar edhe emisioni i sonte, në të cilin marrin pjesë udhëheqësit shoqëro-politik, partiak dhe shtetëror të Krajinës Autonome të Kosovës, e me të cilët do të keni rast që të veni një komunikim të drejt për drejt, një dialog të hapur, rreth të gjitha çështjeve aktuale në këtë situatë jashtëzakonisht të vështirë dhe serioze në Krajinë. Emisionin do të udhëheqin gazetarët tonë, Suleiman Shaqiri edhe Diana Toska. Deri tani kanë arritur më shumë se 1000 pyetje, telefonat dhe mututje janë të hapur, mund të paraqiteni edhe mututje shikues të nderuar, ato do t'i shënojmë mes ekranëve të juaja televizive. Ne po fillojmë me pyetjet të shikuesve. Shoku Rahman për ju. Në tërë botën demokracia po ecën me hapa të shpejtë dhe të sigurt përmes dialogjeve e mirëkuptimit. A thua a do të gëzojnë ndonjëherë shqiptarët e Kosovës demokraci, por jo aso demokracie me viktima dhe dhunë të papar? Jam i bindur se do të gëzojnë, vetëm duhet demokracinë vetvetes t'ja bim, kurkush nuk ja bën kurkujt demokracinë. Prandaj duhet të mendojmë, duhet të mendojmë se me çfarë metodash edhe si do të vim deri te demokracia edhe te dialogu. Në këto kushte që po bëhet këto ditë nuk ka as demokraci as dialog. Të gjithë jemi për dialog. Prandaj sigurisht gjatë misionit edhe do të mirëmi vesh se si do të ndalim këtë tragjedi e cila jo vetëm që është e popullit shqiptar, po masë shumë të e popullit shqiptar, po edhe të gjithë popujve edhe mbar Jugosllavisë. Shumë kohë ishit punëtori SPV-s, si e shpjegoni veprimin e këtyre organeve gjithsesi njësi speciale në rastin e Malisheve-s dhe pse po vonohet kumtesa zyrtare? Unë duket se shoku i Jusuf duhet t'jap përgjigjen këtë. Na si lidhje komuniste Jugosllavisë, si lidhje komuniste Kosovës, si udhëheqësi kryesia ka reaguar dhe jemi të brengosur për këtë. Natyrisht kërkojmë përgjigje që çdo të kalimi që është ba në këtë intervenim. Si duket, është një tejkalim shumë i keq, i cili do të ketë edhe pasoja politike, prandaj shokët e organeve kompetente shtetërore me siguri do të marrin masa. Shokët e kemi parashtruar shumë pyetje, shoku Rahman, thuhet pse masa mirën vetëm ndaj popullit shqiptar, jo edhe ndaj të tjerë. Po shifni, unë nuk pajtohem me te, natyrisht, me këtë thane, mirë po natyrisht janë marë masë shumë ti në masa ndaj komunistëve shqiptarë, pra asoj se edhe popullata, edhe rëndëtarësia e lidhjes së komunistëve është më e madhe me shqiptarë. Pra ndaj edhe kemi pas të bëj me nacionalizmin shqiptar në Kosovë, nuk kemi pas, la që nuk është e thane që ka, nuk ka pas edhe nuk ka nacionalizme tjera, mirë po, na kemi pas të bëj me nacionalizmin shqiptar, eskalimin në nacionalizmin shqiptar, pra ndaj me një kaplim edhe në lidhjen e komunizme të Kosovës.
Sipas të dhënave të udhëheqjes serbe, thuhet se në Kosovë po luftojnë terroristët e paguar shqiptar, kurse nga ana tjetër dihet se u mbytën vetëm të rinj shqiptar e asnjë serbe malazez. Po ky shikues lut kryetarin ta shpjegon termin gjenocid dhe terrorizëm. Xhevat Dauti, absolvent i Fakultetit Juridik nga Xhilani, pyet. Shifni, ju lutem, na vetëm titre ti shiqojmë emisionet e televizionit Prishtinës dhe shohim çka është terrorizëm, çka është gjenocid, çka është mos marr prishja e marrëdhënieve ndërnacionale që kemi edhe ngatresën mes komeve e komësive shqiptare, serbe, ku ta dini se nuk ka nevojë të shpjegojmë këtë çështje më tepër. Prandaj vetëm mundem bisedojmë si ti hjekim këto, si ti largojmë këto. Aty ka vend. A gjenocid çështë kupton fjalën të kush? Prandaj un pajtohem se mund bisedojmë se si damet edhe çështjet çit veprojnë se bashkohemi, të afrohemi në më tepër në këtë Kosovë, se bollë ndamë i kemi pasë. E qëto që po, gjithë kjo që po ndodhë, është kanë ndalë edhe më tepër. Edhe më më duke që do të kemi punë mjaftë gjithë e jo vetëm neve komunistët në Kosovë, po gjithë në Jugosavi, për të apërtri edhe zdo gjatë që zgatë në këtë drejtim, neve në damëtanë më tepër. Kemi pas nevojë për një emision të tillë më herët të organizohet. Me siguri, edhe do të kemi edhe më tutje me siguri. Pse poni se shqiptarët janë të barabartë me popujt tjerë të Jugosllavisë kur vetëm në arsim u bë pothuajse për gjysmimin e regjistrimit të studentëve? Pyet Ahmeti nga Prizreni. Mu më mërmenja që nuk është bë për gjysmimin i studentëve e asnjë nxënësve. Edhe ajo i takon të vërtetës. Sa i përket çështjeve të informimit, unë mendoj se informimit, se mjetet e informimit duhet të jenë të lira. Sepse askush nuk mund të ketë kurfarë monopoli në atë drejtim. Ne kemi vërejtje në atë drejtim dhe prandaj në mjetet e informimit, atje duhet të shqyrtohet se sa ato binë në ndikime apo sa nuk binë në ndikime, edhe se sa ato praktikisht edhe si i zgjedhin çështjet me të cilat edhe nga mbledhjet e hapta i prezentohen opinionit. Ju edhe e dini, au jam i vedi, kam raste konkrete në të cilat ajo që ka paraqitet haptas në mbledhjet e hapta edhe të qelta praktikisht nuk paraqitet në opinion. Ekzistojnë edhe intervenimet e tila dhe qashtit të cilat praktikisht shkojnë ka ajo se njëri humbë interesimin për ato mjetet e informimit, a janë në shërbim të njerëzve, të informimit të plotë dhe të popullet dhe përgjithsi. Ma në fund, shoqëria në drejtim edhe bën përpjekje materiale në atë mënyrë si po thotë dhe shoku Agim. Çështjet edhe pozita materiale edhe këtyre mjeteve, edhe shërbimeve të përgjithshme në krahin, edhe ekonomisë në përgjithësi është aq e rëndë. Edhe aq sa që në opinionin të vërtet nuk është i vetëdijshëm edhe shumë njerëz të cilët vite me radhë kanë qenë përgjithës që ato jo vetëm të paraqesin, të ndryqojnë, por edhe të zgjidhin, e kanë qenë praktikisht largë dhe opinionit edhe mënyrës e zgjidhjeve. Një shikues nga Xhilani pyet, çka duhet bërë populli shqiptar që ta bindë opinionin jugosllav se nuk është për shkatrimin e Jugosllavisë? Mundem gjithë me marrë këtë pjesë. Gjithë. Mund duket se është duhet të bëhet në këtë moment, pikërisht në këtë moment, edhe në çdo moment pas këti momente, që me njëherë të ndërpritën demonstratat edhe të ubimet e ndryshmet të cilat e kanë nëvu edhe Kosovën, edhe Jugoslavin në një situatë jarëzakonisht të rëndë, me pasojat të papara, atë duhet të gjithë të dinë. Duhet të shmangën me përpjekje më të mëdhaja që egzistojnë, që konfrontim, edhe dishka që nuk guzën të ndodhen konfrontimit ndërnacionalë.
sepse pasojat po ashtu janë jashtë zakonisht të rënda edhe duhet me një herë të fillon jeta normale edhe qetë, sepse vetëm në atë jetë, do më thonë, vetëm në atë situatë mund të vinë në shprehje të gjitha kërkesat edhe realizimi i orientimeve, jo vetëm të realizimit të reformës ekonomike, por edhe proceseve demokratike të cilat në vërtet nuk kanë të ndalën, por vetëm në ato kushte. Në këto kushte në të cilat ne sot gjindemi nuk është e mundshme. Në demonstratët e këtyre ditëve asnjëherë nuk u dëgjua parulla për shkëputje. Pse kjo po i mbishet popullit shqiptar? Mirë, vetëm popullit shqiptar nuk po i vishet, po i vishet nacionalizmit edhe nacionalistëve dhe separatistëve. Edhe ajo është e vërtet. Qëllimi i fundit i nacionalistëve separatistëve shqiptar është shkputja e Kosovës, prej Kosovës Republikë dhe shkputja e Kosovës nga Jugoslavia. Nuk ka dilema, kurfar dilema është nuk ka ty. Por jo të i përzim senet popullit shqiptar. Nuk është e vërtet se mund bëhet individ edhe tjetër kush, po kush nuk ja vesh popullit shqiptar këtë epitet të keqë. Shumë pyetje kemi. Pikrish kur jemi këtu, më falë vesh në ndërhyri, pikrish kur jemi këtu të kjem dami, ekziston përshtypja se nuk është ba, se lidhe komunizme, nuk ja ka dalë, ndoshtë në përgjësi, një Jugoslavia të është një dështim, mirë për vesh mas kur është Kosova në pyetje, nuk ja ka dalë që të bëjt, të tërheqat, të vinë në ndarjes, vinë për kufizuset qartë mes popullësis, mes masave, të komësisë shqiptare edhe nacionalizmit. A kemi të edin mirë në komitetin kajinor që e kemi tërhek shumë mirë atë vi në mes nacionalizmit, separatizmit edhe të popullit shqiptar. Nacionalis. Oshtë fakt edhe lidhe komunizve ka tërhek jartë këtë vi. Mirë po, oshtë fakt se mosin uniteti i lidhes komunistve në nivel të Jugoslavisë ndikon që qashtja të keqësohet edhe në Kosovë edhe në tansi një Jugoslavi. Për ne si kyqe, qashtje kyqe është uniteti i udhetsive një Jugoslavi, i udhetsive, po ceku i udhetsive edhe i lidhës komunistëve, ku fatë keqësisht kemi arë deri të një dezintegrim i lidhës komunistëve, ku unë jam optimist se me siguri do të bëhen hapa që mosta qojmë deri të dezintegrimi edhe zhduke lidhës komunistëve. Por kjo është qashtja kryesore. Shumë shpesh është e vërtet. Pse të bimet e shqiptarve janë përherë si pas udhëzve nacionaliste, shoveniste, separatiste, armitsore, e në anën tjetër nuk i petë kuqër vlerësimi për të bimet e nacionalitetve tjera që në mitingjë ose të bimet protestu? Varet kush i qonë. Prap lidhe komunistëve nuk i qonë, po i qonë të bimet ku ka nacionalizm. A ku s'ka nacionalizm nuk i qonë të bimet nacionaliste. Në përshifem se këto të bimet, unë jam i bindun që edhe në përtubime që përbohen sot e dje e që ku përderë dhe gjaku ka edhe njërës njërës nëzans të mirë, nëzans të edukum, nëzans të mirë, po dikush i ka, po i trahton, dikush po i merë, dikush po i, a është, a? është, po i manipulon me ta, është mos puna e jodë, a ty duhet pranojt. Vetëm shoku Rahman, nuk është ngrit këto i mlefoz më shumë të shikuesit dhe i parashtrojmë pyetje të tilla, pse në mitingjet e serbëve dhe malazezve ku është kërkuar armë, asnjëherë nuk kemi reaguar. Unë garantoj se vetë kam reaguar, edhe ndëgjuesit, shiqësit e din, se kam reaguar aty ku është dashte, ku ka qenë, ku ka pas nacionalizëm çdo kund. Është një përshtypje gjenerale, syrë. Mitingu në Beograd dhe ajë të bimin në Titograd, si ti quaj nuk di as vetë. Pyetje brengose që ty përgjigjëm është, kemi vërejtje për udhëheqësit e emisionit, disa shikues nga Prishtina lusin pjesëmarrësit në emision që përgjigjet e tyre të jenë më të shkurtra e më të qarta në mënyrë që të kemi rast të dimë më shumë për gjendje dhe armërdhirë eventuale. Këtë të drejtë. Burimi student nga Prishtina është terrorist a i që vret apo a i që vritet dhe kush je purdhër që njësit specialit të shtin me armë zjari, kalimtarët të cilët rastisht gjender afër rrugës si që ndodhi dje në afërsi të Deçanit. Për atë bisedum, rasti Malishevesh, rasti nuk ka mirë, po terroriste është si ta kap, kush ta kap, terrorist në qëfar kuptimi, terrorist në këto kushte, terrorist a i që gjunë në organet kompetente, a i që gjunë me revolle, gjunë me armë,
Bare bise dup, si mund të thush vetë terrorist? Duhet që rohet këtu një gja, me gjithate publikisht këtë thua. Ajo që i paraprinë reagimit të organeve të sigurimit është ajo që ndodhë për mes demonstrimit në rrugë. Ne nuk varrim të kryojmë një vedije pak më reale për gjithë këtë. Nuk di sa pajtonë bashkëbisedusit. Mirë po, e drejtja e grupimit të qytetarëve me qëllim politik është e garantuar. Këtu është edhe kryetari këshillit ekzekutiv dhe kryetari kuvendit. Mënyra e daljes është diçka tjetër. Ne kemi përvojë, muajve të fundit gjysma Evropës ka qenë në ullë. Po mënyra se si ka qenë në ullë është diçka tjetër. Ma në fund të bimi në Prishtinë, pasi filloj si protest, ndërka që ma vonë eskaloj me fyrje, sharje, me kërkesa të papranueshme, me kërkesa që jo vetëm partia, po asnjëra parti në shtetë nuk do t'i pranonte si tila. Prandaj, kam përshtypjen se në një situatë kaotike, çfarë është kriju, njerëzit vështirë ndalen edhe të shojnë, tash, a shkaku a pasoja, cilë është. Për mu është të merruese fakti kur njerëzit vritën. Te kalimi kompetenca, mendoj se është diçka tjetër. Ate duhet me nda, ma ate duhet merën organet qëtërorë. Mirë po, mënyra e demonstrimit e paraqitjes kërkesave, unë, Muhameti tha është antidemokratike, ma parë dhe thësha se sa, se ju jep, në një mënyrë jep të drejt argumentacion forcave antidemokratike, a aty ku ka demokraci, ka dhe njajtën ku edhe antidemokraci. Shkojmë me një varkë pyetjes nga shikues. Një shikues nga Vitia pyet shokun Rahman Morina, si mund të ndodhë që të rrahet qytetari i Kombësisë Shqiptare nga ana e milicisë vetëm se nuk e din gjuhën serbokroate? Një dëgjues nga Glogovci pyet poshtë shokun Rahman, pse nuk po e informoni popullin serb malazez se popullata shqiptare nuk është kundër tyre, por kundër politikës që po udhëheq Slobodan Miloševiči dhe bashkëmendimtarët e tij ndaj Kosovës? Pse diferencimi po bëhet vetëm ndaj popullsisë shqiptare dhe pse po trajtohet vetëm shpërngulja serbëve dhe malazezve, jo edhe shqiptarëve në shtete tjera? Sa i përket së rrahjes së tina shqiptarit në Vuçitën, apo ku ishte? Milicis në Viti. Une s'kam komentim aty, ajo është vetëm te kalim, jo vetëm te kalim, po më rri për atë që e bën atë. Nuk ka kurfa dilema, s'ka komentim aty. Tjera pyetje? Përse nuk po e informoni popullin sërbe malazes se populata shqiptare nuk është kundër tyre, por kundër politikës që po udhëheq Slobodan Miloševiči dhe bashkëmendimtarët e tij ndaj Kosovës? Nuk, se populli sërb dhe malazes është i informuar shumë mirë. S'ka nevojë të informojmë. Me siguri ka dobësinë informim, po. Se po shqyrtohet vetëm shpërngulje e sërbëve dhe malazezve nga Kosova, e jo edhe shqiptarve në shtetet tjera? Më duket se në dokumentet e lidhe se komunistëve ekziston shpërngulja posaçërisht si temë e posaçme e shpërnguljes e sërbëve dhe malazezve, a në dokumenta thuhet se edhe ka edhe shpërngulje tjera, popullatës tjera, nuk ka kërfar të limon. Duhet të jemi qartë, është qashtja për shpërngulje në depresione. Sigurisht. Aja, duhet të jetë shumë qartë. Prandaj, dihet fort mirë. Sa i përket, ka jo vetëm sulme, edhe këto ditë, edhe ma parë, edhe presione, edhe ndaj individve, ndaj sërve, malezezve, shumë konkrete, mu më mërmenja që ne do të dalim haptas edhe më ato, shumë raste paraqiten, për duhet haptas të dinë të gjithë. Cile është më përparimtarja prej parullave, ajo e shqiptarve të cilat kërkojnë demokracia, po e sërbëve që kërkojnë vëllavrasje, dhe kur do të mire në basa ndaj tyrë? E sërbëve që kërkojnë vëllavrasje, sërbë nuk kërkojnë vëllavrasje, e lutim. Mundet me qenë në individ, apo ndryshe si nacionalist, që mund të quajmë nacionalist. Si ku se quajmë nacionalistin shqiptar kënë në tjetë nërë, nuk ka. Nështë të fitë mjaftë të intrigu se kështu. Shikus të kanë pasët mas ditë mitingu në Titograd, edhe mramë po ashtu. Shko duhet të kuptojmë disa qeshtjen, situata tila,
kur qenia kombëtare e njerëzve është e kundërt. Aty mund të ndodhë gjithçka. Hapësira e cila krijohet është, nuk është më racionale, është hapësirë irracionale. Ne duhet të gjykojmë atë. Sikundër duhet të gjykojmë gjithçka që shkon kundër humanitetit. Mirë po, duhet të kemi kujdes, mendoj që të mos nxiten ato ndjenja të shfrenuara. Për shkak se të pranohet, është e domosdoshme. Jemi afër një lufte qytetare. Andaj po, Komësia Shqiptare duhet ta kuptoj këtë situatë. Duhet ta kuptoj gjithsesi. Nga regjia dërgojnë me dije se duhet ta ndërprejmë emisionin, për shkak të emitimit të ditarit të tretë, e pastaj të vazhdojmë me bisedë. Për të gjithë musafirët në studio. Musafirët e emisionit a e din proverbin popullor, fol e mbush ma mendjen, e nëse po, apo i mbrenë ndërgjegjja dhe mos po e humbin sinqeritetin në përgjigje që po i japin në pyetjet konkret? Mendon mos po humbin sinqeritetin ma vonë, apo? Nuk e di. Mos e kemi i për mahi, apo si e shë. Unë për veti mund të them se asë konë deri tash nuk e kom trahtu, asë nuk e kom rajtë, gjithë mund e kom folë të vërtetën. Unë mendoj se pyetjet ishin të sinqerta dhe originale, a sa më mërmene mu edhe përgjigjet ishin ashtu sa mundëm dhe sa ditëm. Pra, po ashtu originale, pa improvizuara. Për Agim Malën, ja pyet Jakub Bunjaku, gazetar, dhe për kryeredaktorin, u lutem i shokëve të televizionit të Prishtinës që për hir të situatës të bënin një apel në popull për mosdalje në rrugë. Një herit të zgjidhen përfaqësuesit e qyteteve dhe fshatrave të Krahinës me kërkesat e tyre të popullit si dhe me udhëhesit krahinor edhe me përfaqësuesit e organizatave dhe shoqatave alternativiste në Kosovë të organizohet një emision sa më parë, sepse një dialog i tillë në këtë çast do të ishte më së i domosdoshëm. Po dhe ky apel unë mendoj se është një klith në këtë situatë të vështirë, të për serioze, me për masa tragjike, është një klith në do thosha që gjithë këtë ndërpritit. Mendoj se po ashtu është për të pranua dhe kërkesa që njerëzit autoritativ në mjedisit e veta qofshin në mjedisë rurale, qofshin në qytete, me qenë se për masat e trazirave janë mjaft të gjera dhe pothuaj se kanë përfshirë gjitha pjesët e Kosovës, që të bëjnë apelet e tilla edhe që të ndikojnë. Ato të bëhen për mes televizionit. Duhet të shfrytëzojmë këtë si medium, edhe në këto rrethana të vështira, edhe pse po them se mjaft të vështira kanë edhe gazetarët e televizionit të punojnë në këtë kohë. Aty përmenden edhe përfaqësues të alternativave, si po i quajmë ne. Mendoj se ata në një periudhë caktuar kanë pas kalim, do të thosha, edhe në televizion, edhe në mjetet informimit, ku ma shumë, ku ma pak. Është, jemi të gatshëm, edhe mendoj se këtë edhe kemi dëshmuar, që të pranojmë gjdo apel në këtë drejtim, të bindur, e besoj se janë bindur të gjithë, edhe këta përfaqësues, se kur gjë nuk ka më të shtrejt në këtë moment se sa jeta e njeriu. Apeloj tash une në grupet alternative që të mos mendohet në kurfar interesi politik ose tjetër në këtë situatë që të përfitohet diçka, me qenë se është e pabëme që në rrethanat e tilla të vehet çfarë do dialogu kur njerëz të vdesin në rrugë. Mirë po që vërtet kërkesat e tyre të orientojnë pikrisht në qëtësimin e situatës në mënyrë që të krijohen kushtet për dialog edhe për zhvillimin e matem të demokracisë. Përse po përdoren të gjitha mjetet e dhunës për shpërndarjen e demonstruesve, gjë që po vërehet nga storet filmike televizive, a ka variante të tjera dhe a thua do të shtohet edhe më tepër kjo? Për varianta më e mirë është mos me dalë demonstrata, mos me lëshu punën, me punu. Kjo është edhe në atë aspektin, në drejtim të apelit edhe të agimit edhe gjithë neve. Ndo këtë që gjithë rrugdalje s'ka.
A neve shemi kompetenta ka tjetër nuk dalja s'ka, me siguri ka, po ma rrug dalja ma e mirë është mësë me dalë, nuk të demonstrata, mësë me dalë në rrug. Do të thëmë, klutëm, do të thëmë edhe këtë. Dhe më lehëni të përdojrë një situatë e të dhe është mjekësi shumë e njohën. Shkaku dhe pasoja. Plaga e shkaktan shokun, gjendjen shokante. Nërkaq, gjendjen shokante shkon duke e thelluar edhe ma të utje kesimin e gjendjes e organizmit. Shkaku ushqen pasojen, pasoja ushqen shkakun. Ne duhet të kemi të qartë në një situatë kur masat e jashtë zakonshme jenë endë në fuqi, dalja në rrugë, të bimi për të protestuar, është i sankcionuar me ligj. Ai bëhet shkak që pastaj të vijë deri te këto pasoja tepër të rënda. Pasojat matutje ushqen edhe matutje shkaku. Do të ishte e udhës në këtë moment që të gjithë të kuptojmë këtë situatë. Megjithatë kemi të bëjmë me shtet juridik, i cili nuk është më në fund edhe si popullat kemi përvojë se si funksionon edhe në situata të tilla. Është pabëme të kërkohet tash që të lëshohet pe në një mënyrë, edhe më në fund ajo nuk më varet, po them e flet përgjegjësi, as vetëm nga udhëheqja krajnore, as vetëm nga një strukturë njerëzish, as nga vullneti i mirë i dikujt, por megjithatë është çështje shtetërore për cilën vendoset nivelet e tjera. Një pyetje në këtë drejtim, pse në Beograd dje dhe sot nuk u përdor lotësjellësi, shufra e gomës, as plumbat ndaj tubimit të shoqatës Sava, edhe pse siç dim pati kërkesa fashizoide ndaj popujve të tjerë të Jugosllavisë? Unë mendoj se agimi e tha përgjigjen, për arsye se në Beograd dhe në Marzi nuk janë masat jashtëzakonshme, janë vetëm në Kosovë. Fatmir Morina pyet shokun Rahman Morin, si u bë që Momqilo Trajković, Dushan Çelić, Skender Karahota u zgjodhën në forumet më të larta të Republikës dhe vendit, e në anën tjetër baza nuk i zgjodhi as për mbrenda forumeve të veta partijake e shtetërore? Shqipni, njënë përpozu në të organe edhe jënë zjedhë në të organe. Si pas Rahman Morinës e Slobodan Miloševićit, fajtorët për tubimet e viteve të kaluara u gjendën dhe unëzoran para gjyqit. Pyet shokët a thua, kush do të jetë fajtor për gjardherdhje dhe viktimat që pëndodhin këto dit, pyet Gjemal Zariqi nga Ferizaj. Me sigurit të tjepet përgjegje edhe për këto, kush është fajtor që pëndodhin gjaku, për pëtubimit e me parshme, nuk ka thonë as Miloševiqi, as Rahmani, ka thonë gjyqi, ka thonë organet kompetente. Përndirit. Ja, shikues të nderuar, pra ju afrom fundit të këtij emisioni. Në mbyllje është e arsyeshme të them këtë, se edhe ky emision ishte në funksion, u përpoqëm të bëjmë në funksion të humanitetit, të ndikimit në masë, në qetësimin e gjendjes. E do të thosha unë edhe në funksion të demokracisë, të cilës duhet t'i hapim udhë. Natyrisht, udhë nuk mund t'i hapet, për kundrazi, blokohet, po që se vazhdon kjo e cila po vazhdon. Unë e ndjej pulshin, edhe të masave, edhe të popullit, përpiqem s'paku të ndjej, nga pyetjet e juja, nga kontaktet, e këtyre ditëve edhe të mahershme, e kuptoj edhe një dro të masës, e cila e ndërlidhët me disa situata në të kaluarën, me frikën se ajo e cila premtohet, nuk realizohet, me frikën se ndërlidhët, dhe thosha në rëndë parë, me të bimet edhe ma parë të ngjashme, me apelet edhe ma parë, edhe me tërheqin e masës nga rruga, mirë po me ma vonë me një farë dëshprimi i cili ka pasuar. Me gjithate,
ju kisha lutur që të mendojmë të gjithë esull, zgjuar, vetëdijshëm. Rrethana shoqërore janë të tilla, të cilat vërtet ofrojnë rrugdalje. Sigurisht e tha dhe Muhameti, po përpiqem të interpretoj, jo në mënyrë ekscesive, jo me akt të shkëputshëm edhe eksploziv, por në mënyrë evolutive, në një rrugë dhe në një ecuri normale. Në këtë mision, mendoj se ishim të hapur deri në fund, përsëri po them, në emër të humanitetit, në emër të jetëve të njerëzve, të përpiqemi të gjithë që, sikur ka thënë i urtë, në vend të luftës, të shpallë miqësi. A trimat zakonisht e bëjnë këtë. Të përpiqemi që trimrin të artikulojmë në mënyrë qytetare, e jo në mënyrë ekstensive, në mënyrë agresive dhe jo civilizuese. Edhe në fund, do të shtosha vetëm këtë. Krijohet në njëherë përshtypja se në këtë mënyrë fatin e marrim duart tonë. Mendoj se është e kundërt. Pikrisht në këtë mënyrë dhe me një sjellje të tillë, kam përshtypjen se jo vetëm ne në një mënyrë si përfaqësues të lidhjes komunizmit dhe pushtetit, po edhe miliu tjetër, të cilin keni pas rast, kësaj kohë me pa përmes ekranit, e ka po kështu një mendim të tillë dhe bën apele që kjo situatë të qetësohet. Ju faleminderit. Misionin për mirë. Faleminderit.